shqiptare dhe shqiptar, zonja dhe zotri, teksa muzgu i kësaj mbrëmje po bie mbi qytetet dhe fshatrat tona, mbi malet dhe luginat e Shqipërisë, një tjetër hije po avitet në zemrat dhe mendjet e shqiptarëve anë mban vendit dhe ku do ndodhen. A është ky muzgu i shpresës dhe ëndrrës për ndryshim? Për Shqipërinë demokratike, normale dhe të zhvilluar, për Shqipërinë europiane. Kemi shumë vite që luftojmë për demokracinë. U deshën shumë vite që të rrëzonim regjimin komunist, por ne ja dolëm. Ja dolëm sepse jemi njerëz të fortë, jemi një popull që beson te demokracia. Betejë jonë për demokraci ka vijuar pa ndërprerje çdo çast, çdo ditë, çdo muaj, çdo vit anë mban Shqipërisë. Edhe këto muaj ne bëm betejë për demokracinë. Unë besova se falë fuqisë së mrekullueshme të popullit tonë, ne do ta fitonim dhe do t'ja kthenim Shqipërisë demokracinë. Por këtë herë kjo nuk mjaftoi. Nuk mjaftoi sepse këto zgjedhje nuk kishin të bënin me demokracinë. Ne hymë këtë betejë jo me një kundërshtar politik, por me një regjim që bëri gjithçka për ta shkatëruar garën e ndershme elektorale. Ata ndryshuan kushtetutën dhe kodin zgjedhor duke thyer të gjitha rregullat. Dhjetra, mijëra votat pavlefshme, numri më i madh ndonjëherë, 2 herë më shumë se diferenca mes palëve. Miliona euro të hedhura për të realizuar blerjen më të madhe industriale të votës, duke shkaktuar deformimin më të madh të vullnetit të zgjedhësve. Ata përdorën milionat e koncesioneve të korruptuara, vodhën të dhënat e personale të qytetarëve, përdorën kriminalët dhe bandat, kërcënuan dhe shantazhuan votuesit, administratën, gazetarët dhe median, duke bërë edhe më të madhe masakrën elektorale. Edi Rama ka bashkëpunuar dhe vazhdon të bashkëpunojë hapur me përfaqësues të krimit si Tom Doshi, që kanë gjithë botën demokratike kundër. Ai kandidoi përsëri përfaqësuesit e krimit në listat e tij. Dhe pavarësisht kësaj, ne sollëm një arritje të madhe e të jashtëzakonshme për demokracinë në Shqipëri. Ne u bëm më të fortë, ne jemi më të vendosur se kurrë. Ne jemi më të vendosur se kurrë, kushdo që mendon se do të dorëzohemi, nuk na njeh mirë. Ne do të vazhdojmë betejën me gjithë fuqinë tonë. Ne do të vazhdojmë të luftojmë me gjithçka për demokracinë. Ne do të vazhdojmë të luftojmë deri në fitore, sepse misioni ynë është më i madh se gjithë ne. Po u dorëzuam ne, Shqipëria s'ka më asnjë mundësi. Dhe kjo nuk do të ndodhë kurrë. Dua t'ju falenderoj të gjithë ju, vëllezër dhe motra, shqiptare e shqiptar kudo ku ndodheni. Dua të falenderoj antarët dhe mbështetësit tanë, ekipin ton të mrekullueshëm dhe aleatët tanë të koalicionit, komisionerët, numëruesit, vëzhguesit dhe vullnetarët e panumërt për angazhimin e tyre të pashembullt. Mbi 600.000 shqiptar votuan për ne dhe sollën shpresë për Shqipërinë, të rinj dhe të reja, burra dhe gra të moshuar nga i gjithë vendi. Ju falenderoj nga thellësia e zemrës për mbështetjen tuaj të mrekullueshme.
Faleminderit për besimin tuaj. Dhe ju premtoj sot, ne nuk do t'ju shgënjejmë kurrë. Ne do të luftojmë për ju. Do të luftojmë për qindra mijëra qytetarë që votuan për ne dhe për ata të cilëve nuk ju numërua vota. Zëri juaj do dëgjohet qartë, zëri juaj do dëgjohet fort. Kjo është përgjegjësia ime, është detyrimi që kam para jush, para shqiptarëve dhe para Shqipërisë. Nata që ka rënë sonte, njësoj si hijet që ja viten në mendjet e zemrat e shqiptarëve, do të davaritet. Dielli do të ngrihet përsëri nesër mbi horizont, dielli i shpresës për Shqipërinë. Fryma e ndryshimit që ne gjithë bashku sollëm anë mban vendit, është më e fortë se kurrë. Ne jemi më të fortë e më të vendosur se kurrë dhe të fortë do të luftojmë çdo ditë, çdo natë, do të luftojmë çdo çast për të mbrojtur demokracinë dhe për të sjellë bashkë një të ardhme më të mirë për vendin ton, për familjet tona, për fëmijët tanë. Betejë vetëm ka filluar dhe ne do ta çojmë atë deri në fund, deri në fitore. Demokracia do të fitoj dhe Shqipëria do të fitoj. Faleminderit, Zoti e bekov Shqipërinë.